kushkel toka me zjarr. Ati ku kërkoj, unë vetëm marr. Këtu ku jam, unë vi për ty. E marr sekretin dhe e mbaj në sy. Julia. Po? Ço bën? Mirë, ço bëj? Ço bëra? Au kraçe. Vjerim pun. Sa të bëj? Do të më punu fare. Po. Do ishë më i gjiro? Jo, se ja për gjiri më të vete. Qa të punë? Po. Gëtore? Ta s'ki mi pini koktejl një gjë? Jo, jo, jam gjiri. Tjeti. Oferta jo të është të muna, hapo. Ma në rejnja, si tje. Ua, tuna! Gusht për lumbat. Ha, që e bërë? A, me të shina ka për shpijo. Po hanje? Po po. Po për lodhete? Më lodhete në qik. E, Niko, jo më të dëtoni që ne nuk lodhe një kur. Disa më? Në vetë së punoj. Së pajnë që ka qëmët? Në kur s'ka pun, i halbë i vetë s'pun ko. Po mirë, më mirë kur punojt, kur s'ka pun. Në mirë. Edhe mirë, që po hava? Më nga tërgoj, kam surprizë. Dakor, parim dhe jëtë, mirë pa u Sa dhe sa prego, ke gjerë është mirë. Dhe shma bëjnë të telefonë në bëjnë. Hajt. Gjerë një matë, më shdo rrasë bëjnë telefonë. Natë. Ciao. Dhe të shtoj një gjuta. Pasaj do vendosë këtë bajve ka kartorë. Po... Këtë e mirë, dhe kam dhe Po e ka kalu provën dhe këte do më thëmë ta shofë një. Qa po thëmë? Në rrasë se do e ci mirë, ka të dhe në këtë gjallë, do bëhet. Falim dhirit. Që këtë për në më papi? Da e da akullore. E kanë makina i akullore, ku se lë pa akullore da e në burë? Da e dhe pra. Miro pafshin. Miro pafshin. Ti ma këta dhe të nëzirë në shtitë e Tiranës, një e se më mykëm. Por e në ku i e më burë? Por e në ku i e më burë? E, me atë blitë nuk vlejon, pridjen. Por e në ku i e më burë atë të... Por e në ku i... A, o, ma të gjeta. Opa. Up, pa, ki ka këshu më burë. Por e në futu ti, se njëzë nuk e disi proces futje. Come on! Hold, hold! Opa! Opa, opa! Ej, gjithë kjo gjaj gjatë këtu. Gjaj gjatë i gjatë. Po taj, ku e ndesim këtë dritëm të me? Aha, po pas taj që do bëjmë? E, rem du dalësh këte, apte jo. Ditë këshu në cebi këte i për dajan. Se edhe më... Ma dje këmë akësho, e? E pa ja të ndesin këto? Ta e se i lua punë, ma e ka të punë, ma rrëmë. Sha, sha. Fëllë shio prapon, por nuk merë të veshë. Që ke me shio në, dhe i ka probleme të ditë. Le shio në të bje. Gjuna. Shio bje si lotët. Të ku i këndi? O, ku i vjetë që kështë Tirana është e bukur? Êshtë e më romantike. O. Po prap,
Tirana në mënyrën e vet. Ne kemi quajtur, disa kanë quajtur, po edhe ne bashkë me ata. E kanë quajtur dajo si metropolin shqiptar. Sepse fakti të quajtur metropol shqiptar është që aty ku është përqendrimi i lekëve, i lokaleve, i femrave. E thela ata, e thela ata. Si për fundim, thashe të e lije marrë ngut njerë pa e përmendu. O, si mundet, ma për si mundet. Të regulloj pa më këta, të gjanë gjinë si qëtë kjo. Di qa pëndodh, që nuk dore e kote femrat, pëndodh që po i quen, a sa bukura, shive kamerave me karel, me kratë, me gjerë që lëviz vetë. A sa bukur rap do një trekën që marrë këtë. Ne jemi mbra. Mbra juhet. Daj që tu atje rejnë ashtë i dhënuar. Se ti e di që unë s'më mbarë në zorët bargu fare, asë gjithë. Në fakt ka dhe të drejtë. Se rejnë e kemi nga besnikëm në të mirë gjithë o muaj. Blenë për të thënë, ku shëshma për se ma preve gjithë marrë lovën. Ho! Oh. Ha! Shë ndekur shumë. Ku jeti? Kino studio? Po mirë me, po di, unë të redaksia, jam këtu në tiran të redaksia. Mirë, s'ka nërë seks parë, s'më një do këtë gjirime, po... Si e ke konë? Do më presish? Ha? Ne. Po, kemi në shkëshorë, në gjyshorë e shkonë, në shkëshorë. Ka dalë venja fare. Se jemi duke qiruar. Kush është? Po pra po, me Kastron jam, po jemi këshu do më të ndashi, jemi në rrumbullim. Ndashi, si e ke, do presës të vijë apo do vazhdojsh? Ja, nëndë, nuk vijë do të. Nëndë, kjo më. Kam një shkrim mundimin, ta themi këtë ta përfundojme, pasaj dalim prap të ajo që lanë pezu. Kam një tregim mundimin që më flasë për botën në 2200, ku 90% e planetit është e populluar nga femrat. Dhe vetëm 10% janë meshkuj, edhe këta meshkuj janë si punë e këtyre meshkuj të bletëve. Ke parasysh që bletët vetëm i dormojnë, pasaj i vrasin ose i largojnë ahojët. Kështu të ndodhi ka përshtypin edhe me njerëzimin her pasere, pavarësisht që tani për momentin burrat janë më, meshkujt janë më shumë në raport. Se më shumë, edhe? Më duket se po. Mos flasim edhe kopë, më duket se po. Pa edhe mos jetë e vërtet, le ta logjikojnë vetë, atë marrin statistika e gjëra. Sa gjuna do jenë ata meshkujt, pasaj që do ngelin në është? Se do mjerë me shumë femra njëkosisht. Po që dhe i bejnë vetës? Raportin Shqipëri është pak më i çuditshëm, ha? Po ti do, jesh atyre? 2200? Po, po. Në Shqipëri është, sigurisht. Po, që është kjo? Ose kush është me mua, do i e me mua i përjeqëm. Se i kisha që parat monologu me për Reni. Se dhe Reni e prish pak gjakun, se ja prish shumë pak, po edhe nuk ka faj në fakt. Por që ta shi e kupton pak faj, pak pun, pak gjera, sa i duan këto dykullo. Dhe... Ta më prak telefon. Po. Po. Në dhe jemi të qiruar. Nuk ka sot. Qirë, me i gjatë të vazhdojmë. Isha duke të tëjnë që praktikisht për dalë të ajo gjëja që lanë shpezullë që parë, se lanë disa deg, jam bërë këto femrat që quenë eksport, këshu, qaqome, arrojme, një eksport. Import? Jo, etë. Jo, me janë këto femrat që shoqërojnë me shkuj. Po. E dhe me kënë në mënyrë të pastër, e kupton? Me dhe me që këto femra vetëm shkojnë i këtë copat e yjeve që janë nëpër bllokë, nëpër gjëra, që gati po prostituojnë. Është një fenomen, porë, është fenomen i frikshëm shumë. Shqyë që ne nuk e dimë, më kanë arru në vesh gjitha këto. Dhe... Në Tiranë do të kjo, të ndodhë gjithë Shqipërinë, por Tiranë është bërë epicentra. Shë një epicentra e papare, e këtyre loj femra, escort që onë, po, femra escort. Edhe nami zi,
Ta që u po mendoja qarë po ndodhë me diferenca, se mora telefon Gent Bacon, deri sa aji është në një dark, që ju deri sa të mbaroj aji, ne ka përshkimin dhe të vim pak vërdal, sepse unë ashtu kështu dojë ta kapja pak si fenomen. Qa të shikojnë gjem nga to, skortat në... Ja, ja, nuk është ideja gjithë dhe skorda dhe burba, dhe... Që më dhua, përsa? Të bëjnë e gjira. Jo, ideja është kjo që qarë ndodhë me periferin, edhe qarë ndodhë me blokun, me blokin. Do më dhe nashë e përqëndruar gjithë paraja, femra, gjithë ato që marrin bluzë borç, pantalona borç, gati dhe brek borç, edhe rrimi i kafe aty në 4 orë në lokal. O, më falë të të kërë gjithë pak, o s'ku mos ja ke futë kohë këti se... Për brek dhe mund këto, në basa s'kanë shumë nevojë. A që ti marrin borxë? Po, më rrim pa iqë. Në më bu, prapë më bu. Po. Mirë pra mirë, për neve jemi duke gjiruar të shi edhe në këtë telefoni, 100 erë, ju nga kini prej 7 erë emisione. Po pra, jo 7 erë, për shumë erë emisione. E i këmë qatë, po. Nuk prej të p***. Politicians are put there to give you the idea that you have freedom of choice. You don't. You have no choice. You have owners. They own you. Illuminati, you've come to take control. You can take my heartbeat, but you can break my soul. We are now. Which one is going to score in school? Well, educated people take a little critical thinking. They're not interested in that. That doesn't help them. Illuminati. Ore, nga pëse më këshu rriti këtu, e? Kje dhe gjitha të kamerë, nga shto, të frikshme. U që më bitskoj më shkojnë këtu, puh! E, kështu është përje seksi. Dime dhe ato që kafin. E, më thua ti që jam pjesht. Të vjen mirë dhe shi? Jo, më jëllu po vjen mirë, po më bitskoj më shkojnë këtu. A, më do pragojnë, edhe pitskime. Në vindë e mua, po t'ja mbaj, të ngordin atë. Në të si fërmendë, break free of an evil breed. You can't see, cause you ain't believing me. But I'm telling thee that Televi ain't true. Just professionally manufacturing a fallacy. Imbalancing your talents, we tragically waiting for things to fucking change magically and mystically. Rewrite our fucking history. This ain't no bullshit mystery. I'm locked in prison with the key. It's in your mind, it's the monster see. You've come to take control. You can take my heartbeat, but you can break my soul. We are now. And they subsidize illness in America. They have to. There's too much money in it. Illuminati, you'll never take control. Your new world order will lead to none. Dali me të nga dojdi? Dali nga dojdi, oke. Dali? O, oke. Dali, të nga zona periferike. Setting fire to our insides for fun. Collecting names of the lovers that went wrong. Ndimër jam më të mirë ato qoftën që dhe këtë gjera të ullit aty në mërë në Iraki. Duke nuk ka atë mishë qene, o bërë. Ta shi një verë, nuk...
periferia dare pasa vetëm loto. Jo se qëndra nuk i ka, po. Atë që am bërë kjo mu shkonja me jak. Shkoj për gjithë e ma e skort më bërë. Po mirë pra mirë, po ka shumë të bloku të si. E, aty është përqendruar, ka gjithë andaj në bërë Tiranë. Po, mirë, po do më dhëmë pato që bëjnë kështu transporte gjerë, ashtë i kjo e në mushka? Transportet kujtë më bërë? Po ja, po që e mund që nga e shtetim shtetë, që që fusim kështu. Transportojnë drogë? Ha. Ha. Mushka janë dhe gjobë bëllore? Mushka që e? Mushka, këto tjetë janë pela. Se janë të ndara. Janë ndara. Se skorta janë kur janë shumë fëmijë, për shembull, ato mushkat janë shumë. Teke. Ashtu është. Po me mushkën nuk ka dhe problem domodin, që të përdosh prezervativ. Se nuk pjell. Po, po me mushkën. Nuk rrezikosh ta zani. Është më e mirë. Po pela valla, kur që mendo pela pasaj që. Po, po. I shërojëron gjithë ditën, do t'jallësh lek pasaj të madh. Në botën moderne, të vlerësuarit edhe të pasurit një njeri të shmuar realisht, ashtu si që të quajmë romantikët apo post-romantikët, dedikonin vargje dhe shkrime të tëra, të gjata, të pafundme, duke shprehur dashurinë dhe ndjenjen në mënyra dhe me nota të larta subliminale. Në kohët e sotme kam përshtymin që njeriu i çmuar fillon fiks në atë që ne po e quajmë si fjalë, në kuptimin e parë të fjalës të çmuar, ku dashur pa dashur mbase jemi bërë rutinë, por tek e fundit është thjesht pjesë e realitetit dhe jo vetëm shqiptar, që hera herës mund të ketë edhe të themi egzagjerime pak më të mëdha, por kryesisht në shoqërinë e re botërore fakti të pasur një njeri të çmuar, pa diskutim që në kuptimin e parë të fjalës ai duhet të jetë minimalisht i pasur, duhet të krijojë kushte mirëmbajtje në të gjithë dhe mirëmbajtje jo ndjesore në raportin apo njeriu që ka përballë të atij që i quajnë të çmuar. Nuk e di se sa e vlefshme është kjo, por sigurisht që të çmosh një njeri duhet ta çmosh në sajt të virtyteve dhe në sajt të asaj që ty të jep, sepse kemi dhe rastin e një njeriu, një femre, një mashkulli që është i mbushur me të mira, me virtyte, por në momentin që ka vënë një porcë, dashur pa dashur ka një skut bllokimi kundrejt teje, kundrejt personit tjetër, atëre vlera e tij apo ta quajmë pjesa e tij e çmuar është e barabartë me zero. Me zero. Të më zvëndësosh është shumë kollajt për ty, sepse mendon që gjithë ekzistenca jote rrotullohet rreth brengës që ti ke krijuar, rreth asaj plage që ti rri dhe vetëm e kujton, ma kujton. Të zëvendësosh figurën e një njeriu që në sytë të tu ka qenë, të themi, dielli i mëngjesit edhe hëna e darkës, ku pa tjetër nuk dojë të rije më në terë, në rësirë, ashtu si që ishë mësuar deri se para se të vija unë. Zëvëndësimin e këti djeli me një dritë të blerë shtrejnë, por që do apo nuk do, ka nevoj që të futet në rrymë, ka nevoj që të marri korend nga diku, besom që është diçka që i te kalon atë që unë e quaja malignitet ndaj teje. Her pasere tenton edhe e vepron për ta mbartur si një hakmarrje të madhe, për të më dëmtuar dhe dhëm plagë mua në zemër. Nuk di që të gjithë atë imazh që kisha e kam, jam apo s'jam me ty, do vdes për ato dysy, për ato shkëlqim që mjepje dhe zënkat që mi krijoje, për dhunën që
vetëm ti dije se si bëj e krijoj dhe e mendoj ashtu në mënyrë më perfekte të gjithë të rrjedhës së ngjarjeve. Aty pastaj harroj që të më çmuarit mua e mbamën që ta zbukuronte ditën, shkoje me qejf në punë, edhe me ziprisje që të ktheheshe nga ajo punë. Nuk dije se ku ta gjeje qejfin e atij njeriu të çmuar që isha unë, ta gjeje kur isha pranë apo larg meje, kur të merrte malli edhe kur kishe aty pranë që ishim dorë për dorë, të më merrte malli dhe më shtrëngoi më fort ku ishim në një krevat të dy, lakuriq si nëna na ka bër. Aty ku më rënkoje më qaje që kur premtom që nuk do më lësh. Nëse ka më të çmuar të themi një bretkos apo bokeli, ta qojmë Nina Pienina këto amfibët që ku bën pjesë edhe bretkosa, që në momentin që ajo lind, ajo bën me qindra dhe mira vezë dhe sigurisht të themi zhvillimi apo trashëgimia që i bretkos ja jep nga një bretkos te tjetra ndodh nëpërmjet vezëve që hidhen diku në një pelg edhe rrezikohet që një përqindje shumë e vogël e tyre dalin nga zhgualli, nga veza e tyre, më falni, është gull, dhe edhe dalin dhe vazhdojnë jetën e tyre. Deri atëherë rreziku shumë i madh është që një bretkos tjetër mashkull apo peshq apo të tjera krijesa që janë aty vërdall rrezikohet, edhe pjesa më e madhe veze hahen, konsumohen nga të themi njeriu më i çmuar që bretkosa kishte për t'i dhënë jetë vetë jetës dhe zhvillimit të tyre. Në rastin konkret është të themi burri bretkos, ai që bëri të mundur dhënien e jetës dhe zhvillimit brenda bretkosës femër. Në të çmuarit jo më kot ishte ky shembull, mos mendoni që dal na se e dini që jam shumë qefli i botë i florës dhe i faunës, dy motra tona seksi. Nëse ky çmuar juaj që keni përballë gradualisht ju konsumon edhe ju han në mënyrë periodike të gjithë atë që ju keni si bazament jetësor edhe mendimtar, emotiv apo psikologjik në gjithë shtrirën asaj që ju i keni dhënë rrënjë formës suaj për të qenë në këtë botë, në këtë jetë, atëherë vazhdoni ta quani të çmuar atë njerëj, pavarësisht që e gjitha kjo shkon deri në konturet e një dhune të tmerrshme dhe ju prapë e keni në mendjen tuaj që ky është njeriu im më i çmuar edhe ky është njeriu që duan do të mbyll jetën time. Jo, nuk ndodh kështu.